Yllisha Meti është kapiteni i Kuksit e Kuksi është një ndër skuadrat pretendente për të fituar kampionatin shqiptar. Ai vjen ditën e sotme në 7:05 në një intervistë ekskluzive për Qen Kuelën ku na ka treguar më tepër për jetën e tij. Përshëndetje të nderuar shikues, jemi këtu në liçenin e Tiranës për të zhvilluar një intervistë me kapitenin e skuadrës së Kuksit, Yllisha Metit. Një nga ato intervista që nuk mbeten vetëm në kornizat e fushës, por përtej fushës. Përshëndetje Ylli. Mirë erdhe në emisionin ton. Jemi këtu duke bërë një shëtitje. Si janë mëngjeset e tua zakonisht? Po, e nisim ditën me djalin, përgatitës për në shkollë. E shoqëroj deri tek furgoni që merr për në shkollë. Pastaj zakonisht nis ditën me palestrë, bëj gati një orë gjysmë në palestrë. E kafe, presim drekën, bëhemi gati për stërvitje që kemi zakonisht në orën 2, edhe vazhdon pastaj mbazdhitja me familjen, edhe data mbyllet poshtë. E mësuam që ke një djalë, domethënë një nga ata bashkëshortë që e ndihmon bashkëshorten në punët e shtëpisë, në kujdesin e djalit? Po, në punët e shtëpisë jo shumë, po në kujdesin e djalit shumë. Sepse në fund të fundit është djali im, pa diskutime dhe kam shumë dëshirë që kohën e lirë që kam, apo t'i përkushtojmë shumë në të gjitha aspektet. Se në fund të fundit është një begati të kesh një djali edhe unë e kam shumë mirë. Edhe i përkushtoj kohën në të gjitha aspektet. Si është marrëdhënia me bashkëshorten tënde? Ka qenë ajo një mbështetje e madhe në karrierën tënde si futbollist, sepse jo shpeshherë është e lehtë që të jesh bashkëshortja e njeriu që merret me sport dhe i duhet shpeshherë të jetë i angazhuar? Unë mendoj që është nga pikat kryesore që më kanë mbështetur gjatë gjithë karrierës time, se ne kemi shumë ulje ngritje në futboll dhe pa diskutim që në larg familjes. Ajo gjendja emocionale ndryshon. Emocionale duhet një person që gjithmonë të të flasë si për mirë, ashtu dhe për të mbështetur në momente që ti si a del dot vetëm. Edhe ka qenë një pikë shumë e mirë, një mbështetje, besoj që një pjesë e suksesit të karrierës time futbollistike i përket edhe asaj. Sa vite u bën që merresh me futboll? Po bëjmë gati që 12 vjeç, tani po shkoj gati 35, 23 vjet. Ke marrë nga futbolli në Shqipëri, duhet ta theksoj, ato që ke pritur? Gana emocionale? Në të gjitha. Gana financiare, ndoshta do kishte diçka dhe më shumë. Por, njeriu duhet të kënaqet edhe me ato që ka i rezervon fati, momenti edhe gjitha bashkë. Kështu që njeriu nuk kënaqet asnjëherë, në asnjë lloj fushë. Unë mendoj se deri në këto momente kam marrë atë çfarë kam pasur rrisë. Edhe shpesojmë që të marim akoma më shumë në vazhdim, se është një profesion shumë i bukur, dhe se anës profesionale, që edhe dhe të ardhë shumë mira për vetën dhe familje. Kaq vite në futbol, baba e një djali 7 vjeçar, djali ka prirje për të bërë një futbolist në tartme, si e shikon me syrin tënë profesionist? Ne futbolista dhe kemi që qef që edhe djali të bëna bëhet në rrugën tonë, por si se baba im së më ka thënë asë njerë që duhet bësh futbolist, është ka qenë ajo dëshira ime për të vazhduar këtë profesion, por ai nuk e ka qenë për momentin pjesën e futbolit, ka qenë më shumë këto artet marciale apo edhe në një gjë tjetër notin. Nuk kam jam ata prindër që duhet të përkushtojmë, domethënë që të marri një profesion me ngulm atë çka un kam mbaruar, por dëshirë do kisha, ndoshta të ardhmë në një rikthehet. Dëshira, unë do jem aty për ta mbështetur në çdo lloj aspekti. Për të qëndruar, dua të qëndroj akoma më shumë te familja, sepse për gjithë fansat ose admiruesit e tu, kjo është pjesa ndonjëherë që ngjall më shumë interes. Do të kemi shumë fëmijë, ke plane për fëmijë të tjerë në të ardhme? Përveç djalit që është 6 vjeç e gjysmë, po pres edhe një djal tjetër që të jetë mirë inshallah nusja deri në prill. Mendojmë që të bëjmë me një çun të dytë. Pastaj duhet edhe një gocë. Por që
ju urojmë mbarësi në pritjen e ëmbël, duhet të thënë, të fëmijës së dytë. Atëherë ylli, unë jam gati, nuk e di si e ke marrëdhënien me mëngjesin, me kafen, sepse do doja që këtë pjesën për të folur pak më shumë për kuksin edhe futbollin, ta shijonim se jo në një kafe te Juvenilia. Patjetër. U bë një vit që tash mi edhe kapiteni i skuadrës së Kuksit. Si ka qenë kjo eksperiencë për ty? Përveç se një futbollist që luan, por edhe kapiten që ke ndoshta pak më shumë përgjegjësi se lojtarët e tjerë të skuadrës. Por pas 5 vjetësh besoj që kam qëndruar si lojtar i thjeshtë. Ishte momenti që të merrej qëllimin e kapitenit. Për shkak të moshës edhe atë asaj çfarë kam vënë në fushën e lojës. Po, shko, kapiteni është përveç se duhet japësh maksimumin për veten tënde, duhet t'i ingranosh apo duhet t'i mbash edhe klimën pozitive në ekip, se futbolli është një sport kolektiv dhe nëse nuk e ke kolektivitetin e duhur dhe gjërat të shkojnë ashtu siç duhet, edhe në fushë nuk shkojnë ashtu. Kështu që jam munduar gjithmonë të mbaj marrëdhëniet e mira me gjithë çunat, jo se kam çifitin e kapitenit, po edhe më përpara, kështu që të jem sa më korrekt me veten time njërë dhe të jem një farë shembulli jo vetëm nga mosha dhe për ta. Por të ekipi Kuksit, sa vite ju bën? Është viti 6 si vjetë. Si ka qenë në tërsi eksperienca si lojtar në ekipin e Kuksit? Pa diskutim që është më shumë kam qëndruar me ekipin e Kuksit se me ekipin e vendimit time, ka narë kohët e tila, kështu që mendoj se është një nga eksperiencat më të bukura, shpresoj që të zgjasë sa më shumë me ta, sepse kam kaluar shumë momente të bukura, kemi kaluar edhe shumë momente vështira, por kjo e bën akoma më të bukur këtë profesion. Uroj, i kam fituar të treja kompeticione, edhe kupën, edhe superkupën, edhe kampionatin me Kuksin, kështu që jam i zauruar nga ajo pjesë, por nuk jam i zauruar nga ajo dëshira e madhe për të fituar akoma më shumë me këtë ekip. Ekipi i Kuksit renditet në vendin e dytë, pas Partizanit. Dhe sfida e radhës është me Laçin. Që mund nga thuash për ndeshjen me Laçin? Si e parashikon? Po, kemi njësur kampionatin jo shumë mirë në dy fazet e para, besojmë në përfundim e mbyllë më shumë siç duhet, jemi afruar me 3 pikë vendit e parë, kemi bërë një fazë përjetore shumë në mirë në Turqi, besoj se ekipi është kolaudor ashtu siç duhet, edhe shpesojmë që ta nisim bark të vitëri 2019 me një fitore me Laçin, pa diskutim, sepse gabimet duhet të minimizohen edhe fitoret duhet të shtohen që të arrim drejt objektivit që është i vetëm dhe është titulli kampion. Cilën skuadër ose cila skuadra shikoni më të vështira ose konkurente më të forta për titullin kampion të Superligës Shqiptare këtë sezon? Mendoj se kam thënë më përpara që këtë vit ka për të qenë shumë kampionat i fort. Nga ekipi i parë deri në ekipin e 10 nuk ka ekipin e 10 nuk ka diferencë shumë të madhe, kështu që duhet të thashë më përpara që duhet të minimizojmë sa më shumë gabimet tona në fushën e lojës, edhe duhet marr maksimumin çdo ndeshje, duhet vlerësuar si vendi i parë dhe vendi i fundit, sepse në momentin e parë që ti mendon se është një ndeshje lehtë, atëherë mund të kesh një disfatë dhe pastaj është shumë e vështirë të rikthesh përsëri fitoren. Për të kaluar tek objektivat tuaja personale, cilat janë objektivat ju keni kaq gjytën futboll dhe ndoshta shumicën prej tyre e keni realizuar, po objektivat e të ardhmes, cilat janë? Për moment jam i fokusuar te futbolli i luajtur edhe te objektivat e klubit, paralelisht shkojnë edhe me objektivat e mia fitimit të titullit kampion, kështu që sa më shumë trofe të kesh, aq më mirë është edhe në të ardhmen. Pastaj në të ardhmen nuk i diet asnjëherë, unë kam mbaruar për një gjendje ndërtimi, është pak larg fushës që unë tashmë po ushtroj, por nuk i diet asnjëherë jetës. Për momentin jam ata njerëz që shikoj nesër, jo më shumë se larg, jo më larg se nesër, kështu që me këmë në tokë besoj në këtë profesion të zgjat sa më shumë, sepse e dëshiroj dhe kam shumë me dëshirë të profesion që po bëj dhe shpesojnë pasaj që të mendojmë në të ardhë me diçka shumë të mirë për mua dhe për familjen time. Nëse do t'ju vinte një ofertë jo nga ekipi Kuksit, nga një skuadër tjetër për sezonin e ardhshëm, cili do ishte vendimi juaj? Mua më kanë marrë edhe në vitet e kaluara, por mendoj se i kam dhënë shumë këtij ekipi dhe ata kanë qëndruar shumë korrekt, më kanë respektuar
edhe mendoj që do jetë diçka shumë e madhe që të më prishin mendjen që të largohem nga ky ekip. Mendoj se kam shumë mend, shumë të kaluar të bukur me ta dhe shumë momente të bukura dhe mendoj që një lojtar që ndihet mirë si në shpinën e vet në një ekip mendoj që nuk është arsyeja, duhet një arsye shumë madhore që të lëvizë nga ekipi. Ylli për të përmbyllur këtë intervistë që ishte shumë interesante dhe duke të falënderuar, ka shumë djem që ndoshta duan të ndjekin rrugën e futbollit, por ndonjëherë mundësi të bëhen edhe të pamundura në vendin tonë për të arritur aty ku duan. Cili është ai mesazhi juaj që do japësh për gjithë këta të rinj? Mendoj me punë, me përkushtim, të mbajnë regjim pa diskutim që çdo gjë arrihet, nuk duhet të kthejnë gjithmonë kokën mbrapa dhe edhe me vizion për të ardhmen. Duhet shumë përkushtim që të bësh një sportist, të paktën elitar në kampionatin shqiptar. Edhe pse jo tani që është dhënë mundësia që ne ndoshta më përpara nuk e kemi pasur, por kemi qenë të rinj me kushtet sportive, me ambientet, me të gjitha kushtet e tjera që të ofrojnë sot në futbollin shqiptar. Plus është edhe një plus i madh që sot futbolli shqiptar është ka fituar të njëjtet edhe jashtë, edhe shumë lojtarë shqiptar kanë përvazhduar karrierën e tyre jashtë. Është diçka shumë e mirë për të ardhmen e tyre dhe për edhe nga ana monetare. Unë thjesht i tregoj dhe i tregoj që duhet shumë punë, përkushtim edhe vlerësim për atë çka bëjmë ditë a ditës. Por personalisht për ju në kaq vite karrierë, cili ka një moment që e kujton si ndoshta më të vështirin? Ka pasur shumë, se nga më të vështirët është kur kam marrë në shkollë në inxhinier ndërtimi, kemi pasur shumë leksione dhe seminare dhe kemi ju janë në seminar në orën 12 të drekës edhe mbaroi në 8 darkës edhe ishte një moment që paralelisht nuk i bëja dot të dyja dhe kam lënë gati 6 muaj futbollin atë. Edhe pastaj nusja ime apo edhe prindit kanë ndikuar shumë dhe mua që të rikthesha përsëri dhe që nga ai moment nuk e kam ndalur më futbollin. Po ka, rruga drejt suksesit nuk arrihet lehtë. Ka shumë pengesa. Dhe besoj ata janë persona që u akushton edhe suksesin. Pa diskutim, ata kanë qenë gjithmonë bashkulltar të kësaj rruge të gjatë, me plot pengesa, por në fund të fundit me shumë durim edhe punë, besoj se kam arritur të bëj diçka si person në futbollin shqiptar. Por le ta mbyllim me një moment të gëzueshëm, po momenti më i bukur që mban mend në karrierën tënde si futbollist. Po ka pasur shumë momente, po besoj se këto tre momente që kam marrë kupën kampionatin e Superkupës me Kuksin kanë qenë shumë bukur sepse jo vetëm se vetëm unë i kam dëshiruar dhe ka e pasur shumë punë nga ana ime personale për t'i arritur ato, por kur gëzon edhe të tjerët është akoma më e mirë edhe pa diskutim familjen time. Faleminderit. Për të parë më shumë video të programit tonë, regjistrohuni tani në YouTube.